Kampionati botërori aeronautikës për hedhjet me precizion ka sjellë në Shqipëri për të disatën herë në fakt Eliza Dushkun. Dhe ne kemi ardhur në Vlorë për të takuar Elizën dhe vllajën e saj Nate, sepse ata janë këtu si përfaqësues por edhe si mbështetës të këtij kampionati botëror. Dhe ja ku jam këtu me ta, i kam gjetur në një nga ambientet e një prej hoteleve më të njohura të Vlorës për të biseduar pak, për të pyetur pak edhe pse jo për të bërë një bisedë këndshme. Welcome to Albania again. Shumë faleminderit. How do you feel this time? Because this time you don't... Si ndihesh këtë herë që nuk e ardhur në Shqipëri për dokumentarin? Ke ardhur për të mbështetur kampionatin e paragliding. Yeah. Well, it's sort of they're both combined in a way. Është një kombinim i të dyjave në një farë mënyre, sepse takuam edhe Alket Islamin. Vllai im bëri disa kërkime. Pa filmimet që kishte bërë gjatë parashutizmit, pamjet të cilat i përdorëm për Dear Albania. Kështu krijuam miqësi dhe ai na mësoi për sportin e parashutizmit dhe komunitetin. Ai na ftoi për këtë ngjarje dhe ai u bën të gjitha bashkë. You came erdhët të dy. Oh yeah, he said A i tha që po bënte kampionatin e 9 të parashutizmit dhe që do të mbahej në Vlorë. Naftoj të dyve dhe tha që Eliza mund të bënte hapjen zyrtare të kampionatit. Më tha që po të doja mund të më merte edhe mua në fluturim, gjë që ende s'ka ndodhur. Ke frik? Unë u bëra nervoze, për pak sa nuk u hodha që ditën e parë. Më tha se mund të bëhesha e para që do të hidhej. I thash që duhej të hidhej dikush tjetër nga i mal më parë. I e hedhur ndonjëherë? Jo, dhe nuk besoj që do ta bëj ndonjëherë. Duket shumë e sigurt dhe ne kemi shumë respekt për njerëzit që e bëjnë. E admiroj shumë punën e tyre, por ndonjëherë ndihesh sikur është diçka që duhet ta bësh patjetër. I thash Nate-it që për këtë nuk ndihesha sikur do ta bëja patjetër. Më pëlqen të jem spektator. No fly for this time. Pra nuk do të fluturoni. Ndoshta unë vazhdoj ta mendoj, por ti ishe më gati se unë për ta bërë. Mua më pëlqente ti shihja. How is this staying in Vlora? Si është qëndrimi në Vlorë? Qëndruat në Vlorë gjatë krijimit të dokumentarit? Oh yeah, this where we are right now. We came down. Po, këtu ku jemi tani. Ne udhëtuam nga Durrësi në Vlorë, Sarandë, Butrindë e të tjerë. Filmuam të gjithë Bregun Jugor. Është hera e tretë që vim këtu. It's one of our favorite places and we shot. Është një nga vendet që na pëlqeu më shumë. Bëm xhirimet e Hotel Liro. Them se është një nga vendet më të bukura në botë. Dukesh sikur jeni në një film sapo zgjohesh. Një film dhe një fantazi në të njëjtën kohë. Zgjohesh në mëngjes dhe uji është shumë i kaltër. Sheh shkëmbin. Është mahnitse. Isha shumë e emocionuar që po kthehesha në Vlorë. Do you see any pat ndonjë ndryshim në Vlorë këtë herë? Yeah, a lot of new buildings, new constructions, Ka më shumë ndërtesa, njerëz që përgatiten për sezonin. Herën e fundit që erdhëm, vera kishte nisur. Tani duket që janë duke u përgatitur për pushimet verore. Por kjo është një nga gjërat më të bukura për Shqipërinë. Për herë të parë erdhëm 10 vite më parë dhe tani shohim përmirësime. Njerëzit ndërtojnë për një të ardhmë më të mirë. For better future, you know. Sot pam shumë gjëra. Ecëm përgjatë Bregut për rreth 3 kilometra që nga hoteli. Pra sot keni vizituar qytetin. Çfarë bët? We went to Scooby-Doo. Shkuam te pizzeria Scooby-Doo. Ishte shumë e mirë. Shkuam me disa nga konkurrentët pas nisjes së kampionatit. Kanina Castle. Shkuam te Kalaja e Kaninës. Ishte shumë bukur atje. Dëgjova që Skënderbeu u martua te Kalaja e Kaninës me gruan e tij Donikën. Mësuam edhe pak histori. Kishte pamje shumë të bukur që atje lart. Bët foto besoj. Po, aty nis konkurimi për sportistët. Është një zonë e madhe e hapur atje kur ata nisin të vrapojnë dhe pastaj hidhen në fluturim. Kam postuar shumë video në Instagram, duke dokumentuar javën. U ka bërë shumë përshtypje njerëzve. Çfarë ju kanë thënë miqtë amerikan për këtë përvojë? Çfarë komentesh keni pasur në Instagram? Mendoj se edhe pse kemi bërë një dokumentar që ka qenë në Netflix në të gjithë botën që nga dhjetori, është shumë emocionuese, sepse të gjithë njerëzit që njohim ne e kanë Netflixin. Njerëzit e kanë parë, por vazhdojnë të befasohen nga bukuria e natyrës, se sa e paprekur duket këtu. Ka shumë pëlqime dhe klikime. Janë edhe shqiptarët jashtë vendit ose në Amerikë që ndjejnë mall për Shqipërinë. Thonë që do të donin të ishin aty. Është nga vendet e tyre të preferuara në verë. U sjell shumë kujtime. Vendosin shumë ikona zemrash dhe flamuj shqiptar. Black and red.
I know, we have our own emoji. Po, kemi një emoji, shumë i bukur. What about... Po, për dokumentarin Dear Albania? Well, we premiered on Netflix and then... Premiera ishte në Netflix. Pastaj erdhëm në Shqipëri dhe e shfaqëm në disa vende. Bëm një bashkëpunim këtu dhe po presim që të transmetohet edhe në Shqipëri. Është një nga arsyet që e bëm dokumentarin. Donim të vinim në duke njerëzit këtu. Edhe tani që kthehemi, njerëzit na pyesin se ku mund ta shohin dokumentarin. Shpresojmë dhe lutemi që të transmetohet së shpejti në Shqipëri. E kemi sjell materialin këtu dhe besoj se po përpiqen të gjejnë një hapësirë për transmetim. Mbasi njerëzit mund të nxisim që të transmetohet sa më shpejt, siç shpresoj. Nate, më trego diçka për familjen tënde shqiptare. Cilët ke takuar kur ke ardhur këtu? A keni kushërin në Shqipëri? Yeah, so my father is Albanian, my mother is Danish. Po, babai im është shqiptar, ndërsa mamaja është daneze. Kushërira e babait, Elvira, është martuar me një burr të quajtur Filot dhe kanë dy fëmijë, Florianin dhe Nelin. Jetojnë në Tiranë. Kur erdhëm për herë të parë, u lidha me xhaxhain, vëllain e Timeti, Nikolasin. Ai më dha adresën dhe numrin e telefonit, por ai numër nuk ekzistonte më, ndërsa për adresën u detyruam të dalim rrugëve të trokasim në përdyer, sepse adresa nuk ekzistonte më. Numrat e banesave dhe emrat e rrugëve në Tiranë kishin ndryshuar. E vërtet, ka qenë një rrëmuje madhe me adresat. Kushëriri na pati thënë të shkonim tek ushqimorja e lagjes dhe të pyesnim se ku ishte familja Dushku. Edhe pse ka shumë Dushku në Shqipëri, në Tiranë nuk ka dhe aq shumë. Më tha që po të pyes për Dushkut në Tiranë, mund të gjeja dikë që nuk ishte kushëri, por edhe mund të gjenim të duhurit. Kështu që pyetëm shitesën tek ushqimorja. Ajo doli jashtë, tregoi me gisht një ndërtesë dhe na tha që jetojnë atje. Shkuam të ndërtesa dhe e befasuam. E filmuam të gjithën. Njerëzit kujtojnë se ishte e sajuar, por ishte e gjitha e vërtetë. Like in a film. Yeah, it was real. Më pëlqeu shumë reagimi i tij. Është një nga pjesët që më pëlqen më shumë. I tham që jemi Eliza dhe Nate Dushku. I tham që ishim të afërm, ai u habit shumë. I dukej e pabesueshme, pastaj u takuam. Këngrëm fruta, biskota, mësuam se si gjyshi dhe gjyshja jon ishin njohur nëpërmjet postës. Kishin dërguar letra dhe foto, gjëra që nuk i dinim për historinë e Shqipërisë. You heard about Albania Po gjërat gjatë fëmijërisë. Ju ka folur shumë babai për Shqipërinë? Well, our grandparents, our father told us a bit. Babai na ka treguar shumë gjëra, por gjyshrit tan shqiptar vdiqën përpara se të lindnim. Dëgjuam histori nga prindrit, nga xhaxhallarët, por kishte gjithnjë një lidhje që mungonte, diçka që donim të vinim ta zbulonim duke bërë filmin. Ju jeni një familje e madhe. Keni edhe dy vëllezër më të mëdhenj, apo jo? Oh yeah. And you know, one of the really cool things that we did for the film was we collected photographs. Një nga gjërat e bukura që bëm për dokumentarin ishte që mblidhnim foto për të gjithë familjen, edhe për kushërinë të rinj që rigjetëm. Shkuam në Korçë ku na kanë lindur gjyshërit dhe atje gjetëm një tjetër kushëri. Nis me stërgjyshrit tan këtu e pastaj sa vjen e zgjerohet familja. Ka Dushku në Itali. Vëllezërit e babait tim kanë pasur fëmijët e tyre. Ka pasur shumë fëmijë Dushku që janë shtuar. Është mrekulli të mësosh për këtë e të takosh një familje që nuk e dije se e kishe. Të gjithë e dinë këtë. Ishte një diçka e veçantë që po zbulohej papritur, sidomos kur shihe fotot të stërgjyshrëve. Vetëm ju të dy keni ardhur dhe keni vizituar Shqipërinë? Po pjesa tjetër e familjes, prindrit edhe vëllezrit? Për herë të parë erdhëm me babain dhe një nga vëllezrit e tjerë. Bëm edhe tatuazhin me shqiponjën e flamurit në Tiranë. Ishte përvojë fantastike. Babai është i pafuqishëm tani dhe nuk ka mundësi të udhtojë. Thoshte gjithnjë që donte të na sillte në Shqipëri. Më në fund na u dha mundësia. Udhtimi i parë ishte shumë i veçantë sepse erdhëm me babain. Stollëm edhe nënën tonë daneze bashkë me njerkun, por nuk ishin të gjithë dakord për të vizituar aq shumë qytete. Sa qytete vizituam? 15 qytete në 15 ditë. Ishte gjithçka me nxitim, nuk mund të sillnim gjithë familjen. Unë jam më vogël se ai dhe ai mund të më udhëzoj mua, por jo vëllezrit më të mëdhenj. Besoj se është njësoj në çdo familje.
Ju jeni më të lidhur me njëri tjetrin? We're the closest in age and we both are in this industry together, so we've been... Kemi qenë më të afërt në moshë dhe kemi hyrë bashkë në këtë industri. Ai më ka qëndruar për krah që në fillim. E kam nisur që 9 vjeçë dhe ai ka qenë bashkëpunëtori im më i mirë. Bëm një punë shumë të madhe dhe në Shqipëri dhe i jap atij shumë merita për realizimin e dokumentarit në mënyrë aq të bukur. Sepse ai ka shpenzuar vite duke parë të gjitha filmimet, duke u lidhur me arkivat në Shqipëri, duke marr pamje. Kemi punuar të dy shumë fort, por ai dha maksimumin. It's a responsibility to do it right, you know. Of course. But you know, we ishte përgjegjësia e madhe për ta bërë si duhet. Por jemi shumë të lidhur me të gjithë familjen. Tani jetojnë të gjithë në Boston. Vëllai i madh ka një grua e tre fëmijë që po rriten. Vëllai tjetër jeton fare pranë shtëpisime. Siç tha Eliza, tani takohemi për darka familjare. Largohesh nga çerdhja e familjes dhe ndjek jetën tënde, por nuk do të shkosh shumë larg, përndryshe të mungon familja. Tani jemi kthyer sërish bashk, por s'mund të udhtojmë gjithnjë bashk. Our oldest brother has yet to come to Albania. Vllai ynë i madh s'ka ardhur ende në Shqipëri. Duhet të bëj edhe tatuazhin. Jemi ende duke punuar me këtë. Nuk të lë marran. Something about the Albanian public. Më tregoni diçka për publikun shqiptar, për projektet tuaja. Me çfarë po punoni ju tani? Well, in America. We have a couple projects that we've been working on in the States. Kemi disa projekte me të cilat kemi punuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një prej tyre mund të shfaqet në Shqipëri. Po zhvillojmë një seri me libra fantazie. Mund të duhen disa vite për t'i realizuar, mbas edhe më shpejt. It's called The Black Company. The Black Company. Yes, it's based on a Quhet The Black Company. Bazohet në një seri novelash, 10 novela, të shkruara nga Glenn Cook. Military fiction. Janë ngjarje që zhvillohen në ushtri, në një botë fantazie. Grim dark high fantasy, so it's kind of like, you know, një fantazi e errët dhe shumë njerëz mund ta krahasojnë me universin e kryezotit të Unazave apo lufta e Froneve. Por në fakt është një grup mercenarësh elit. Në vend që të përqëndrohet tek mbretërit e mbretëreshat, përqëndrohet tek ushtarët. Would be playing the character of the lady who is a dark empress who rules over the North Kingdom. Eliza do të luajë një perëndesh të egër që sundon mbretërinë e Veriut. Është një sagë gjatë. Autori ka qenë ushtar në luftën e Vietnamit. Pasi u kthye, gjërat që kishte përjetuar atje i përshkroi duke krijuar një personazh fantazie, duke krijuar ndjekës në të gjithë botën. We just really thought it was a very appropriate time to bring it to life. Na u duk kohë e duhur për ta sjellë në jetë. Por duhet shumë punë që të marrësh të 10 librat e të bësh një skenar që do t'i sjellë në ekran. Por ka nisur. Do të xhirojmë një film në New York muajin që vjen. Është një biografi për fotografin e famshëm Robert Mapplethorpe. Kemi kohë që punojmë me këtë. Keni punuar bashkë, besoj. Po, si producent. Por jo çdo punë është me Elizën si aktore. Ndonjëherë duhet të merremi të gjithë me shumë gjëra njëherësh, sepse duhet një fshat i tërë për të bërë një gjë të vetme. Me e dashur Shqipëri, e kemi nisur punën që në vitin 2011. U desh shumë kohë që të bashkohen të gjitha pjesët dhe u bashkuan. And then we also kemi edhe planet tona me të cilat punojmë. Sa po mbarova një serial në Shtetet e Bashkuara. Është për kanalin CBS dhe titullohet Bull. Pra, jemi gjithnjë të angazhuar me punë. Unë vazhdoj gjithashtu kolegjin sepse u ktheva përsëri në universitet, kur u shpërngula sërish në Boston para 3 vitesh. Gjithnjë kam dashur ta përfundoj universitetin. Një pjesë e kthimit në shtëpi ishte regjistrimi sërish në shkollë, me një diplomë në sociologji. Kam bërë gjysmën e rrugës. Jam në vit të dytë tani. Jam 36 vjeçë dhe mund të kthehem në shkollë si një grua e rritur. Kjo ka qenë e rëndësishme për mua, sepse më ka pëlqyer gjithnjë aktrimi, por gjithnjë kam dashur një diplomë. Është shumë të kërkojmë një tjetër projekt në Shqipëri? We've been talking to a lot of people every time we come. Kemi folur me shumë njerëz sa herë që vim. Duam të gjejmë të duhurën. A handful of friends that are filmmakers and writers and kemi disa miq që janë skenograf, shkrimtarë. Kan shumë histori të bukura për të treguar.
Këtu është sfidë vërtet të bësh filma për shkak të infrastrukturës. Hollywoodi është qendra e filmave të rëndësishëm, por njerëzit po bëjnë filma në të gjithë botën. Po të shohësh filmin e Skënderbeut, të duket e pabesueshme që kanë bërë filma që paraq shumë kohësh, por vazhdojnë të bëjnë edhe sot. Ne jemi shumë larg dhe është e vështirë të kontaktosh, prandaj kthehemi sa herë që mundemi. Takohemi me miq, shohim filma të vjetër, kërkojmë për historinë e duhur, skenarin e duhur, si edhe për partnerët e duhur. We spent the last couple days here in Vlora with Dy ditët e fundit i kemi kaluar me një mik të Nate-it në Vlorë. Quhet Thomas dhe ka bërë filmin Bota. Thomas Logoreci. Yeah, and Elisa Leti. Po, është shumë bukur. Edhe ai është shqiptaro-amerikan. Pa të mundësin të flisni me të për përvojat që ka kaluar. Nuk duam të futemi pa menduar në diçka që nuk mund ta bëjmë. Duam të jetë më e mira. Ndjejm se kemi shumë kërkime për të bërë, të njihemi me përvojat e njerëzve, por do të bëjmë diçka. Do you have any other connections with other Albanian? A keni njohje me shqiptar të tjerë të famshëm në industrinë e filmit apo të muzikës që ndodhen në Amerikë? Is there a America? Albanian group? There's the Albanians stick together, you know. Fadil Berisha is kind of Shqiptarët bashkohen me njëri tjetrin. Fadil Berisha është e quajmë ambasadorin shqiptar për artin. Ai ka qenë i pari që na ka ftuar. Sa herë shkon në studion e tij, shën njerëz që hyjnë dalin. Artist, muzikant, të gjithë. Ai është baba i përfaqësues i Shqipërisë në shumë mënyra. E kemi si vlla dhe ai do që të bëjmë më shumë projekte bashkë. Vazhdon të thotë që e ka Dear Albania gati. Yeah, he thought it would be a great idea to do a project. Ai mendoi se do të ishte ide e mirë të bëj një projekt për shqiptarët në Itali, sepse ka shumë atje. All over the world. Yeah, but it's so close, it's right there and in our documentary, you know, we did. Po, por janë shumë afër. Në dokumentarin ton përfshim Maqedoninë, Kosovën, Malin e Zi, sepse është pjesë e Shqipërisë më të madhe. Por diaspora shqiptare është e stërmadhe. Ka shumë histori njerëzish për t'u treguar në të gjithë botën. Duam të mendohemi pak shtruar e të reklamojmë e dashur Shqipëri, para se të merremi me diçka tjetër. Okay, I'm very honored to discuss with you. Ishte një nder dhe një kënaqësi e madhe të diskutoja me ju, megjithëse kishim kaq pak kohë në dispozicion. Meeting again. Maybe in the other. Shpresoj të takohemi sërish. Ndoshta një herë tjetër kur të ktheheni në Shqipëri për ndonjë dokumentar. Do të kthehemi sigurisht. Thank you very much. Thank you so much. Something in Albania? Faleminderit. Shumë faleminderit. My heart desire. No, it's great. Te dua Shqipëri. Yes, te dua Shqipëri. Përshëndetje të gjithëve. Un jam Jonida Sheu dhe kjo është pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikonit këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.